Nën moton së bashku për një buzëqeshje më shumë, Fondacioni Fëmijët Shqiptaru përcolli rreth 310 ftuarve që morën pjesë në mbrëmje nga la të bamirësisë së këtij viti. Lajmin e mirë se në shtator, 11 fëmijë të trajtuar prej 3 vitesh në qendrat fluturo për jetën dhe së fundmi në qendrën rajonale për autizmin në Farg kanë filluar klasën e parë. Jam gjithë gjithmonë krenare për pjesëmarrjen dhe rolin që kanë luajtur donatorët privat në problematikën sociale të cilën trajton Fondacioni Fëmijët Shqiptarë. Një pjesë e tyre janë sonte në këtë salë, por unë dua t'i falenderoj të gjithë për kontributin e çmuar, pa të cilin nuk do kishim mundur të arrinim këtu ku jemi sot, si dhe për besimin që ata kanë treguar ndaj nesh. Do thoja që i quaj një sukses të madh që 11 prej 75 fëmijëve që trajtohen çdo ditë në qendrën tonë të autizmit filluan klasën e parë këtë vit shkollor, pra u integruan. Zonja Berisha tha se këtë vit Fondacioni Fëmijët Shqiptar, në partneritet me organizatën e Autism Speak në New York, u bë antare e rrjetit ndërkombëtar të leadershipit për mbrojtjen e autizmit, ndërsa në takimin e përvitshëm të organizuar për autizmin, Shqipëria u prezantua si model suksesi për të ndjekur nga vendet e tjera. Themeluesi i fondacionit zoti Dominik Skelione, duke e falenderuar fondacionin për punën që po bën për fëmijët shqiptar në nevojë, tha se ajo duhet të zgjerohet më tej. Shumë njerëz dhe organizata kanë dhënë ndihmën e tyre për ta çuar këtë fondacion përpara, por ajo që i duhej këtij fondacioni ishte një nën e vërtetë që i përkushtoi 24 orë në ditë. Dhe të gjithë juve që jeni këtu sonte, më dëshmoni që ju keni dashuri në zemrat tuaja. Dhe ajo që pam këtu është çfarë mund të ndryshohet. Please don't stop. Continue. Ju lutem që të mos daloni, të vazhdoni dhe të jepni mbështetjen tuaj. Mbrëmja kulmoi me shfaqjen e një dokumentari që fliste për një 6-vjeçare me autizëm, e cila pas 4 vitesh terapi nga fondacioni, filloi klasën e parë. Emocionet u pasuruan me performancën live të një programi të zgjedhur artistik me tenorin Klogjeri, sopranon Tullumani dhe solisten Vikena Kamenica, drejtuar nga Zhani Ciko dhe moderuar nga Ardit Xhebrea.